Edi Rama është i bindur se 30 qershori nuk mund të ndryshoj, tashmë veç bluzës këtë numër e ka të stampuar edhe në kapelen, me të cilën u shfaq për herë të parë në fushat, në Finiq, aty ku thuaj se të gjithë banorët gjutën në skan greqishten. Kryeministri u a tha edhe në gjuhën e tyre. Por duke qenë se ka akoma njerëz që pyesin a do ketë as do ketë zgjedhje në Tiranë junio, unë po ju them që në 30 qershor do bëhen zgjedhjet në të gjithë territorin e Shqipërisë. Po ju them që në 30 qershor këtu do fitoj Krishtaqi. Në takimin me banorët e zonës minoritare të Finiqit, kryeministri e parashikoi të dielën e fundit të qershorit si një ditë normale. Orvatjet për t'i penguar zgjedhjet sipas shefit të qeverisë mund të jenë sporadike, ndonse për plan prishësit nuk i e kurseu para lajmërimet. Pjekja për ta rikthyer Shqipërinë mbrapa nuk ka asnjë shans pse se s'ka popull. Një masë të konsiderueshme të popullit që janë demokratë, që janë opozitarë, që nuk e duan këtë qeveri, që duan që unë t'hiki një orën parë, por ata nuk janë absolutisht mbështetës të rrumpallës, të kaosit dhe të dhunës. Kush i frynë zjarrit dhunës është i destinuar të tretet në atë zjarr. Përballë kandidatit të socialistëve Krishtaq Kiço për bashkinë e Finiqit do të garojë i pavarur kryebashkiaku aktual Leonida Hristo, ndryshe nga 4 vite më parë kur kandidati i Megas mbështetej nga Partia Socialiste. Në këtë zgjedhje, kryeministri Rama nuk i kurseu akuzat ndaj tij. Për cilën arsye në botë duhet të kundërvihej duke shkelur atë që besoi unë kryesorja? Duke shkelur miqësinë, duke shkelur partneritetin, duke shkelur moralin e përkatësisë në një familje politike. Jo vetëm nuk ka shkëlqyer në punën e bashkisë, ka marrë në vazhdimësi vretje dhe kërkesë për të reflektuar. Pak më vonë nga bashkia e Konispolit, ku socialistët nuk kanë kandidat përballë, kryeministri i çoi një mesazh Ilir Metës dhe opozitës jashtë parlamentit. E kam dëgjuar edhe Ilir Metën përsërisi herë pas here se është shumë i shqetësuar për pluralizmin. Pluralizmi është dakordësia e të gjithëve që populli zgjedh me votë. Por pastaj secili është në mendjen e vet a hyn, a nuk hyn për të marrë votën. Kështu që ata vendosën që të mos hyn, shpallën kapitullimin përpara sa të fillonte ndeshja. Është vendimarrja e tyre. Kanë marrë një vendim shumë gabuar për veten e tyre, nuk i kanë bërë as nder dhe as mirë Shqipërisë me vendimin e tyre, po të jeni të sigurt, Shqipëria do ta kapërcej këtë moment vështirë dhe ata do ta paguajnë shumë shtrenjt. Për herë të parë, Rama foli dhe për ndëshkimet me të cilat do të përballen pas 30 qershorit punonjësit e bashkive të djathta, që u përfshin në protesta kundër procesit zgjedhor. Këtu diferencoi gratë dhe burrat. Në 30 qershor, për shkak se demokratët janë larguar, do të hyjnë drejtuesi socialist, asnjë grua dhe asnjë vajzë nuk do lëvizet nga puna. Ndërsa të gjitha ata burra që kanë ngatruar detyrën me shërbimet qorre, ata po do duhet të kenë shumë frikë, dhe ata nuk duhet të kenë frikë se do jenë nga puna. Ata duhet kënë frikë se duke shkelur ligjin, nuk do mund të futen më kur në administratën publike. Në Finiq, Konispol, por dhe në Sarand, kryeministri premtoi se brenda mandatit të ri, do të filloj puna për ndërtimin e aeroportit të Sarandës. Tani është koha për të filluar punën në teren. Ne i kemi nisur punën përgatitore dhe në këto 4 vite të këti mandati të bashkive, unë ju siguroj se në teren kantieri i aeroportit do tjetë në punë, si që është sot në punë kantieri i rrugës Kardiq Delvin.
Në qytetin bregdetar, kryeministri Rama u tha banorve se ai do të bëhet qendër e turizmit për të gjithë jugun e Shqipërisë.